Çfarë dimë për Venezuelën? Venezuela u bë shtet përmes një procesi kolonizimi spanjoll dhe një lufte për pavarësi. Para ardhjes së evropianëve, territori i Venezuelës banohej nga fise indigjene, Karib, Arawak dhe të tjerë. Në vitin 1498, Kristofer Kolombo arriti në brigjet e Venezuelës. Spanja e kolonizoi zonën dhe e përfshiu në perandorinë spanjolle për më shumë se 200 vjet. Me 19 prill të vitit 1810, elitat lokale në Caracas rrëzuan autoritetin spanjoll. Me 5 korrik 1811, Venezuela shpalli pavarësinë nga Spanja, ishte një nga vendet e para në Amerikën Latine. Spanja u përpoq të rimerrte kontrollin, duke shkaktuar luftë të gjatë dhe të përgjakshme. Figura kryesore ishte Simon Bolivar, i njohur si El Libertador. Pas disa fitoreve vendimtare, sidomos beteja e Karabobos në vitin 1821, Spanja humbi kontrollin. Venezuela u bashkua përkohësisht me Gran Kolumbin, bashkim ky me Kolumbin, Ekuadorin dhe Panaman. Në vitin 1830, Venezuela u shkëput dhe u bë shtet i pavarur dhe sovran. Venezuela u bë shtet si rezultat i luftës për pavarësi nga Spanja dhe u konsolidua si shtet në vitin 1830. Venezuela është një nga shtetet më të pasura në botë me burime nëntokësore, sidomos energjetike dhe minerale. Ka rezervat më të mëdha të naftës në botë. Venezuela ndodhet në Amerikën Jugore dhe kufizohet me Kolumbinë në perëndim, Brazilin në jug dhe Guajanën në lindje, kurse në veri ka dalje në detin e Karaibeve. Ka 28 milion banorë dhe kryeqytet ka Caracas.